datës 8, data 8 mars 2026, një ditë që ka rëndësinë e veçantë, ka dhe kohën e vet mbi ndryshimet dhe vendimet. Por mundësitë që ka të bëjnë është një ditë shumë e rëndësishme për nga ndryshimi që ka të bëjnë dhe mundësitë që jepen. Pikërisht kjo ditë është një ditë që do të thotë Afërdita, që formon një kënd me Saturnin në dash, për herë të parë një ndikim mjaft ndikues në çështjet e marrëdhënie personale dhe financat. Që jemi të kujdesshëm nëse duam të nisemi diçka ose lidhje me bankat për shembull. Duhet jemi të kujdesshëm sepse mund të bëjmë një gabim në këtë drejtim, por megjithatë edhe do ishte mirë që marrëdhëniet që kemi me njerëzit të rëndësishëm ose me punën tonë, me njerëzit që ne bashkëpunojmë, me çështje të tilla, bëni kujdes në bisedat ose fjalët që mund të keni, sepse disa fjalë të pabaza mund të ndikoheni ose gjëra që kanë të bëjnë lidhje me ligjin. Kujdes, mos mund nxitoni në lidhje me këto gjëra, por gjithsesi më të vëmendshëm do të jenë dashi, gaforia, peshorja, britsjapi i dhjetit parë ose ata që kanë ascendente në këto shenja. Pra do të jeni pak të vëmendshëm, sepse gjithmonë data 8 e kësaj dite duket se ka një kuptim shumë të rëndësishëm, ku edhe pse kujdesi bëhet ose takimet që bëhen, sepse gjithmonë ditë pushimi, ditë e diel ka pushimet e veta dhe ngadonjëherë neve dhe mund të ndikojmë në këtë drejtim. Jo se ka punë gjëra për shkakun që nuk është ajo që neve presim ose i diçka që mund të jetë. Po gjithsesi, është periudha koha që neve do të jemi më vigjilent në atë që themi, më të kujdesshëm në atë që duam të bëjmë ose të nisim. Megjithatë, kërkohet dhe kujdes në këtë drejtim. Pas të fillojmë parashkrimin e dy pashë zodiakale, unë ju rikujtoj edhe një herë, për ju që interesoni për parashkrimet të detajuar, kemi pikërisht këtë faqen këtu, astrologu.al, e klikoni, e shikoni, dhe në kohën që juve doni të bëni një abonim, dhe përsa i përket pyetjeve dhe gjërave që kërkoni në këtë drejtim, atëherë jeni gati pastaj i dërgoni dhe shikoni në lidhje me çështjet e juaja, në lidhje me gjërat e juaja që keni, dhe pastaj merrni përgjigjen në WhatsApp, në Viber, kudo mund të flasim, lëmë një orë takimi dhe flasim bashkë. Por juve që doni që në kohën që neve jemi drejt për së drejti me juve çdo të mërkurë në orën 20 dhe doni të dërgoni një mesazh, dhe si ta dërgoni këtë mesazh, kemi këtë butonin këtu. E klikoni, ndiqni hapat dhe jeni gati pastaj për të dërguar mesazhin dhe për të marrë drejt për së drejti përgjigjen. Në kohën që neve përfundojmë emisionin dhe kalojmë në privat, pse se jemi me pyetje përgjigje në privat, për ata që abonohen dhe si mund të abononi në abonente ndikimet që janë momentale, abonime që janë në moment, për sa i përket janë në privat. Dhe kemi këtë join ose membership. E klikoni dhe pastaj flasim direkt atje. Tani, pa humbur kohë, fillojmë me shenjat me radhë. Fillojmë me shenjën e parë, që është shenja e dashit. Përsa përket shenjës së dashit, meqenëse dashi duket se tani për tani, jo se ka ndonjë problem ose ka diçka që nuk shkon, por mirë është që kujdesi kërkohet në këtë drejtim për arsye të gjërave, për arsye të çështjeve që ata kanë, mundësi që jepen, por gjithashtu në lidhje me një takim pune ose një biznes që mund të keni, mirë është për këtë dita e sotme, ditës diel, duket se na jep mundësinë ose edhe kohën e duhur për të bërë zgjedhjen e duhur në ekonomi, në stabilizime, në ndryshime. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me ujor dhe me virgjëresh, ka diçka që është pozitive, po sa të gatshëm jeni juve këtë bisedoni me njerëz të rëndësishëm. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e demit. Përsa përket shenjës së demit, duket se demi ka një ndikim mjaft pozitiv në anën e vet, duke pasur parasysh punën, karrierën, edhe gjërat e tjera që do të shikoni në vazhdimsi, kur kjo periudhë është periudhë mjaft solide për punën, solide për gjërat që doni të bëni, por njëkohësisht ka dhe diçka në vetvete mbartë në lidhje me punën, sepse ndryshe flitet, ndryshe rregullohen, por meqenëse bisedimet mund të bëni bazditet, nëse keni mundësinë që mos lodheni për gjërat e tjera që mund keni. Në çështjet shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me britsjap dhe me virgjëresh, janë të mbara. Shkojmë tek një shenjë tjetër tani, dhe shkojmë tek shenja e binjakëve.
Për binjakët duket se binjakët në këtë periudhë kanë periudhën e tyre, kanë momentin e tyre përsa i përket zgjidhjeve dhe çështjeve konfliktuale, problematike, me njerëzit që ndryshe mendojnë, ndryshe gjykojnë në ekonomi. Por gjithashtu është një mundësi mjaft e mirë sepse duke zgjidhur disa probleme të mëdha që keni juve të shenjës së binjakëve në komunikim, është edhe koha e duhur për të bërë zgjedhjen e duhur në çështje të mëdha, zgjedhjen e duhur në takime të rëndësishme. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë bënë me peshk dhe me virgjëresh ka një ndikim mjaft të mirë. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e gaforës. Meqense gafore të duket se tani në këtë periudhë është një periudhë që shumë e rëndësishme nëse do të marrim në anën ekonomike e financiare, nëse do të marrim disa gjëra që vërtet tani në këtë periudhë është momenti ose periudha e duhur në lidhje me takimet, por përgatitur për javën që vjen, sepse ka dhe disa surpriza në farë mënyre, mund të japi dhe kohën e duhur, momentin e duhur për të bërë zgjedhjen e duhur në ekonomi, në stabilizime, kurse në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me dash dhe me virgjëresh, ka diçka shumë pozitive. Shkojmë tek shenja e radhës, që do të thotë shenja e luanëve. Për luanët duket se tani në këtë periudhë kemi kohën e duhur, kemi momentin e duhur për zgjidhje të problematikave të periudhave ku ndodhin fenomenet, por gjithashtu ka dhe diçka mjaft të rëndësishme për sa përket ekonomisë, për sa përket biznesit, sepse lidhet shumë me biznesin, lidhet shumë dhe me disa ndryshime të njëpasnjëshme që mund keni, disa gjëra që vërtet është kjo periudhë tani për sa përket ekonomisë, për sa përket vazhdimësisë, sepse lidhet shumë dhe me disa gjëra të tjera ku juve doni të rregulloni ose të stabilizoni, por megjithatë është një periudhë ku mjaft gjëra marrin vetë rrugtimin e tyre drejt të njohurës që dini shumë mirë të bëni në ekonomi, në vazhdimsi, në gjëra të tjera që do të keni. Në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, lidhjet që kanë bëjnë me dashjet e shqiptar, me shqiptar duket të mbara. Vijojmë tek shenja e radhës, që do të thotë shenja e virgjëreshës. Virgjëresha të duket se këtë periudhë e kanë disi të ndikuar, ose më saktë është momenti, është periudha e mirë e lëvizjeve dhe gjërave të mëdha që do të keni në anën ekonomike financiare, në lidhje me disa biznese shumë të rëndësishme që juve keni, por mundësit janë dhe koha është ajo që ju bën të ndjeni superior në ekonomi, superior në vazhdimsi. Megjithëse kjo periudhë është një periudhë ku juve ju jep mundësinë për të zgjidhur problematika të ndryshme, për të zgjidhur kohën e duhur në anën ekonomike financiare, një nga bizneset që keni ose periudhën që juve keni dhe rregulloni, është një moment shumë i mirë e tepër pozitiv. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë bënë me gafore dhe me britsap janë të mbara. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e peshores. Për sa përket shenjës së peshoreve, megjithëse peshorët duket se tani kanë mundësinë, kanë kohën e relaksit, nëse flasim në këtë drejtim, është një moment mjaft i mirë, mjaft ndikues, rrezatues në ato që bëhet, dhe një moment që mjaft i mirë stabilizimi ekonomiko-financiar në ekonomi, në lidhje me disa gjëra të tjera që do të ndikojnë, do vinë koha dhe momenti për sa i përket ekonomisë suaj, por edhe pse keni pasur disa probleme të vogla, të janë probleme kalimtare, jo probleme që mund të keni në një kohë të saktuar, por gjithsesi kjo është periudha juaj, është momenti më mirë i mundshëm për stabilizuar ekonominë dhe biznesin tuaj. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë bërë me gafore dhe me ujor duken të mbara. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e akrepëve. Për akrepët, unë do thosha që kam lajme të mira përse përket kësaj dite, edhe pse ditë e vështirë si ditë e diel për nis me disa gjëra që vërtet është koha, por dhe momenti i duhur mbi periudhën që ndodhin fenomenet në lidhje me ekonominë dhe stabilizimin e saj, por meqense juve keni edhe disa çështje të tjera që kërkoni ti rregulloni, por megjithatë nuk ka vend për të shqetësuar, por për të gëzuar për arsye të punës, për arsye të karrierës dhe të gjërave të tjera që do të diktojnë, do të ndikojnë. Në çështjet shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me luan dhe me dashje dhe diçka të tretë, ka diçka shumë të rëndësishme, prandaj bini pas, mos e lini pas dore, sepse gjërat të lëna pas dore, të lënë pas dore dhe nuk është më mirë e mundshme nëse juve nuk filloni diçka që të nisni diçka të re në këtë drejtim. Në çështjet që lidhen me bashkim familjar është me luantë dhe diçit parë. Shkojmë tek shenja e radhës, që do thotë shigjetari. Për sa përket shigjetarëve, meqense shigjetarët tani për tani
jo se kanë pasur probleme ose kanë pasur gjëra që nuk shkojnë në lidhje me takime, në lidhje me vendime, por është një moment tani që vërtet kjo periudhë ka të bëjnë edhe me periudhat e tjera me ndikime, sepse çdo gjë shkon bashkë, çdo gjë arrihet, edhe pse ju e keni pasur probleme, edhe pse ju e keni pasur gjëra që jo se do të ndikohen ose do keni gjëra që nuk rregulloni, por kërkon pak vëmendje më tepër në çështjet që juve e keni, në çështjet shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me dashjet e dishit parë dhe me ujorët e dishit tretë, është perfektja. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e bricjapëve. Për bricapët duket se tani në këtë periudhë është një periudhë mjaft ndikuese në ekonomi, edhe pse bricapët kanë pasur disa çështje problematike të pazgjidhura në fushën e karrierës, lidhet kjo shumë, por dhe një takim që mund keni tani tutje, takim vendimtar që mund të merrni, është marrja një çështje pune, çështje biznesi më tepër, sepse lidhet shumë, por dhe çështjet e tjera që do pasojnë më tej, se çështjet shpirtërore lidhen shumë me gafore dhe me bricjapët e dishit parë, ku është një moment mjaft i mirë dhe tepër stabilizues në këtë drejtim. Në lidhje me një bisedë që do bëhet, një bisedë shumë e rëndësishme, do jetë me akrepët e dishit parë, edhe pse me pengesa, por janë gjëra pozitive. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e ujorëve. Për sa përket shenjës ujorëve duket se tani në këtë periudhë është një periudhë vërtet ndikuese për anën e biznesit, lidhje me karrierën tuaj, se lidhje me karrierën ka të bëjnë mjaft dhe ajo që lidhet ekonomia, lidhet stabilizimi, lidhet pozicionimi planeteve nga njëra anë, është një moment mjaft i mirë tani, sepse stabilizoheni në anën e punës suaj, por dhe në lidhje me karrierën. Çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me ndikimin e madh, do thotë me gafore dhe me dem, por unë do thosha që nëse keni pasur një keq kuptim, keq interpretim, mund ta zgjidhni, sepse mund t'ju ndihmojnë shumë, se gjithmonë ujorët kanë mënyrën se si bëjnë gjërat, por ujor luan është vetjeta dhe mund të zgjidhni shumë çështje problematike dhe shumë gjëra që do të ndikojnë, do të diktojnë anën tuaj. Shkojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e peshqeve. Për sa i përket shenjës së peshqeve, duket se peshqit tani në këtë periudhë kanë disa mundësi të arta, sepse zgjidhin çështje problematike në punën e tyre, në karrierën e tyre, me karrierën sidomos se kanë pak a shumë të ndikuar, juve rrezatoni përballë asaj çka bëhet, por meqense juve jeni pak në dilemë ose keni disa gjëra që nuk shkojnë siç i prisni juve, por momenti do që këtë periudhë është një periudhë mjaft e mirë, sepse peshqit sado që kanë probleme, sado që kanë gjëra që nuk i rezistojnë dot për arsye të punës së tyre, duhet t'i mbyllin. Dhe vjen një moment që juve e zgjidhni vetvetiu për arsye të karrierës suaj, për arsye të punës suaj, dhe është dhe momenti i duhur për gjëra të mëdha. Në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, nuk e diskutoj, nuk e vën dyshim, arsyen sepse peshk virgjëresh, peshk binjak, peshk shigjetar të dishit të tretë, është një mundësi mjaft e mirë dhe tepër pozitive, sepse do ta zgjidhni vetë juve dhe është mënyra dhe mundësia e artë për të bërë zgjedhjen e duhur në gjërat të mëdha që do të keni, dhe është kjo periudhë që ju jeni në anën tuaj dhe një mundësi shumë e mirë tani, ku do të shikoni gjërat të rregullohen dhe të stabilizohen në një farë mënyre për arsye të punës suaj, për arsye të karrierës suaj dhe të vendimeve që do të merrni. Në çështjet që lidhen me bashkim familjar, që është me bricjap, lidhje me gaforet e dishit dytë, ku disa gjëra mund mos jenë ashtu siç i prisni, por është koha juaj dhe momenti më mirë. Pra të gjitha këto ju ndihmojnë, ju japin mundësinë për të zgjedhur problemin tuaj në anën tuaj më të mirë të mundshme, ku çdo gjë është e mbar, çdo gjë arrihet fal zgjuarsisë dhe maturisë suaj, fal korrektësisë suaj, sepse është një nga mundësitë më të arta dhe më pozitive të qenia ndonjëherë. Këto ishin pak a shumë për sa i përket pikërisht kësaj date kaq të rëndësishme, të datës 8 mars 2026. Para se të ndajmë bashkë, unë rikujtoj edhe një herë për gjithë juve të shikues të nderuar, kudo ndodheni në Shqipëri apo në diasporë, dhe në kërkimin të parashikimit të dettajuar, atëherë duke klikuar në www.astrologo.al, faqja roz shkon atje. Atë ndodh sekretaria për t'ju ndihmuar për gjithçka juve ju intereson. Duke blerë paketën tuaj dhe numrin përkatës të blerjes, shkoni tek sekretaria, është ai butoni atje, ju hapet një dritare vogël, aty mund të vendosni të dhënat e juaja, emailin tuaj, që në kohën që juve dërgoni emailin dhe neve komunikojmë me juve nëpërmjet Viberit, WhatsAppit apo Skypeit.
Për juve që doni që në kohën që ne jemi drejt për së drejti me juve, çdo të mërkurë në orën 20:00 kemi pikërisht këtë butonin këtu. E klikoni, e shikoni ndiqni hapat dhe aty pastaj jeni gati për të dërguar mesazhe dhe për të marrë drejt për së drejti përgjigjen. Nëse nuk ju mjafton një përgjigje dhe doni më tepër informacion në kohën që ne jemi drejt për së drejti me juve, dhe atëherë kur përfundon emisioni, për ata që abonuesit e rinj dhe ata që abonohen direkt në abonimin momentale, dhe pastaj flasin në pyetje përgjigje duke na dërguar një email ose në WhatsApp direkt, dërgojnë nëpërmjet WhatsAppit, mund të dërgojnë mesazhe për ditën, për javën, për muajin që juve keni, ose keni kujdes në gjërat që juve kërkoni dhe dëshironi. Nga unë Një Ropulla, ju uroj më të mirën e mundshme. Gjithë mirat.